Normalement, quand tu dois faire des écoles, nous, monsieur, ça m'a fait des gens de voir des vieux. Vous direz juste le temps de chuter, mon seigneur, je t'ai donné de l'âme. Mon seigneur, il a signé Dieu. Je me biétais. Mos e përdorni fjalën revolucion se na shqetëson ambasada, nuk është fjalë e keqe. Po harrojnë që plush në komunistët e kanë aty, po si kanë dillet e pazarit e tyre. Se ju kishin një garanci, ju kishin një garanci si opozitë për mos shëmbin e teatrit. Si? Ju kishin një garanci për mos shëmbin e teatrit, ndërkohë keni mbështetur prej shumë kohësh kauzën dhe artistët. Garancia është reforma në drejtësi, që janë harxuar mbi 100 milionë euro. Dhe sot kam me qindra shqiptar, dhe ju e dini shumë mirë sa gazetar që kanë dirë për procese, janë dhe dergje në për procese penale, hetime, për shkak të mos pagesës energjisë elektrike. Dhe sot të kësaj dite, drejtësia shqiptare akoma nuk ka marë asnjë informacion përsa i përket falsifikimit të mbledhjes së këshillit bashkiak që ka bërë kryetari i këshillit bashkiak. Akoma nuk ka thirrur dhe nuk ka verifikuar se kush ka qenë ata që kanë bërë inspektimin apo inspektimin e godinës, si e ka, si e përdorë, si përdorët në gjuhën e... Prandaj, dua të them që nuk më ngelet që tjetër, vetëm të lutëm për paqen e shpirtit të Edi Ramës, se kam përshtypje që ato themelet e kullave që mendojnë që do të ngrenin atje do të jetë varri i tij, aty do të gjejë dhe fundin e tij. Dhe i bëj thirrje edhe drejtësisë që vazhdon dhe flen gjumë dhe që është në weekend. Filloj të na hetoj ne, që thyem që ndështuam policinë, të filloj të na arrestoj ne që mbrojtëm Shqiptarinë, sepse me sa duket, drejtësia shqiptare vazhdon ha dhe pi në ditëlindjet e deputetëve të partisë. Ka të artistët që janë shoqëruar Robert Budimir? Po, isha bashkë me ta. Besoj se një pjesë e ka shpërdarë në për komisariate të mbushme, si pas vënd banimeve, bashkë në dhomën e shëpërit në muaj, ishte dhe një bajs, pire se përfitoj nga rasti ti njoftoj edhe familjarët e saj, që është mirë, një bajs me flokë kaçurela, vjonde, e lëvizje për të ndonë, nga skrapari ishte, edhe të njështë me dialekë për të ndonë, nuk e di se çfarë ka bërë bashkia, ditem që bashkia dhe kryetari i bashkisë kanë bërë një gabim shkëtar. Ka ide. Kam çan të kopë për ne. Ai buni thirrje popullit që ta braktisë gjendjen e fatisisë natyrore dhe po sigurisht që duhet braktisur, po thrim më se do të mbysin njerëz që thotë në orën 5:30 del virusi rrugëve, futu pushtarëve, është ngulitur mendja. Leje, orar ndalimi, të ndaloj policia, rregulli. Çfar aksioni do ndërmarr opozita tashmë pas kësaj? Para një herë sot është shumë vendi për të folur për aksionin. E para është shumë e rëndësishme për mua. Sot për mua shumë e rëndësishme për të vazhduar në atë çfarë ne kemi nisur. Shpresoj që urrëtia jonë nuk duhet të jetë ndaj këtyre djemve dhe vajzave që janë përballë nesh. Ne duhet kemi vetëm një qëllim. Qëllimi ynë është të kthejmë Shqipërisë normalitetin. Qëllimi ynë është të largojmë të farsë të keqe. Qëllimi ynë është që Shqipëria mos të jetë peng e klaneve drogës dhe grupeve antishqiptare. Dhe qëllimi ynë është që me fatet e shqiptarëve mos bëjnë llogarit elektorale dhe llogaritë financiare. Ja përmali ju, nuk mund të të afroshi deri të Ministria Brëndshme, kemi parë që shvendosit të rekvizita të atët kontar dhe garderoba në shanshu, për cilën Belia ja pozoj dhe të një amë për parë të që po shkatroj? Nuk e kam parë, shkatru si kërësorë, kësa i është Beliaj,
dhe padromistët e shkret që kanë goditur. Në djenin time më thonë që drejtori teatrit ka firmosur një proces verbal që aty brenda s'ka asgjë. Në qoftë se e ka bërë këtë gjë, nuk ka kazino Perlit Çuli që të shkëtoj dhe nuk ka audit që të shkëtoj për këtë gjë që ka bërë nëse ti e ke firmosur. Sepse në qoftë se të përcënon Edi Rama me auditin e teatrit, do ta paguash gjithë jetën tënde, jo vetëm auditin, por gjithë jetën tënde atë çfarë ka bërë sot, atë çfarë ka bërë kolegëve të tij. E njoh Perlit Çulin, e kam mik, por më vjen shumë keq që ka rënë kaq poshtë sa që të firmosë një gjë të tillë. Tur për të dhe tur për të gjithë ata që e kanë lejuar ta bëjë këtë gjë.